Vendimi për krimin e ushtrisë është e drejtë e shtetit të Kosovës dhe askush nuk duhet të përzihet në punat e tij të brendshme, deklaroi kryetari i Parlamentit Maqedonas Talat Xhaferi. Ky pohim ishte përgjigje e tij ndaj kërkesës për të komentuar qëndrimin e shefit të ekzekutivit Zoran Zaev. Kryeministri Maqedonas mbajti disa ditë më parë anën e NATO-s me vlerësimin se Kosova po e formon ushtrinë në kohën e gabuar. Ai madje u shpreh se Prishtina duhet të rishikojë edhe vendimin e saj për vendosjen e taksës 100% mbi produktet serbe dhe ato boshnjake. Ndryshe nga Zaevi, BDI-a, partner e koalicionit me të, e uroi përmes një letre krijimin e ushtrisë, duke theksuar se do të ndihmojë në stabilitetin e rajonit. Alianca për Shqiptarët reagoi ashpër ndaj deklaratës së Zaevit, me arsyetimin se Kosovën pa ushtri e dëshiron vetëm Serbia dhe Rusia, ndërsa kërkoi që kryeministri ta tërheqë deklaratën e tij. Javën e kaluar, sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg u shpreh se Kosova do të përballej me pasoja serioze nëse vazhdonte transformimin e forcës së sigurisë së saj në ushtri. Megjithatë, vetëm 4 ditë më vonë, komandanti i forcave të përbashkëta të NATO-s në Napoli, James Fogo, deklaroi se transformimi i forcave të sigurisë së Kosovës është një vendim sovran.